edhe më konkret se kaq. Do gjenë ajetin në surën Yunus, Allahu xhallahu ala thot: Innal ladhina amanu wa amilu s-salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannati an-na'im. Allahu thot: Ata që kanë besuar dhe bëjnë punë të mira, në besimin e kanë rregull. Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Çort i udhëzën Allahu për shkak të besimit tyne. Don për asë so ke besim të pasur në Allah xhallahu ala. Për asë so ke iman, tauhidin e kit kullum, sa është i njollosur, nuk është i leckosur, nuk është i ngarkuar, është i pastër. Për asë që me koni udhëzumë. E kush e ka pas këtë më të pasër dhe më të plësuar se sahabët e ata që ishin askush? Pra dhe i shepër para për shumë njerës, kanë qenë vjetër, në mosh, sa të i shumë për njerës, që ose në dëgjojnë për madhë vjetër tonë, s'po flasë për ata, në gjënë të vetë para, ja, para 50-100 vitë, s'kan pasë shkollë, s'kan pasë shumë informatë dhe dirë që na i kemi ata si kanë pasë. Mirë për subhanallah, fjallët e tyne, qëndrimet e tyne, madje, parashikimet e tyne, janë larga aso që na mundu me jarritë. Pe i ka, imani. Nga se të vëzër, nëse kemi një objekt, po thëmë largë, 1 kilometër për këtu, dhe kërkuat për i teje me e përshkruat objekt. Apo, kërkuat për i teje me përshkruat objekt. Saktësia këti përshkrimi varët për dy seneve. Afërsi që e ke me këtë objekt e para, apo? Dhe e dyta, mjeti që me te e shikon këtë objekt. A që kjo? Dhe mundi me shtu tretën, qartësia të pamërit, so me e qartë. Që kjo është? Nëse është e qartë, je shumë afër, ose je larkë po ki mjetë dulbit sakturët që e shenë mirë, saksia të komunvojnë nga gjitha këtë rëthonat e përshimin, ose pas saksia. Edhe imani është shtopë. Njëri sa ma afër burimit, apo ma afër, dhe më thonë, mundësis me i pa gjitha si duhet. Sa ma të këthjelt imanin, ma të këthjelt pamjen. Këtu sa ma këthjelt ishe punë. Imani mundësën këtë qëtë. Allah othët, jehdihim rabbuhum bi imanihim. Kjo bi në gjuhë në rabbi dhënë sebebije. Në nëmbaje e sebebit. I udhëzën Allah, po thënë ti po thënë, po pëjtë, e pëse Allah këta po udhëzën, a i po thëtë bi imanihim. Përshka këtë imani t'yne. Përshka këtë besimi t'yne. Nuk tha përshka këtë shkollës t'yne. Nuk tha përshka këtë dijes t'yne. Nuk tha përshka këtë autoritetit t'yne, të parave t'yne. Ja, ja. Imani. Imani, në iman bën pjesë, edhe dhije dhe gjitha. Nëse nuk bën pjesë dhije në iman, shë ma dhije, kur gjë? Ja. Njëri shë me dhijen që është pjesë e imanit. Nëse dhija së është pjesë e imanit, nuk ishe gjëra që duhet. Dhe Allah o tha, nga njëri për shambull, kemi situata të komplikume, ndoshtë të edhe pa qarësi. A thu valë pa e kërkojmë udhëzimin të burimi i duhur, kërë nuk përdi për shumë në kësë situatë, adin cëllë është e drejta, qëka është e vërteta, nuk përdi. Po du me e kërku. Ku po e kërkoj udhëzimin për me dit, në është ta po e kërkojmë në bend nga mura. Ku së është ati udhëzimin? Nuk e lezu për shumë shkrimet, nuk e lezu. Ato e ndimë se ansore, esenës është imanja. Mollën se këne iman, e kuptojmë ato. E kuptojmë gënjeshtarin nga që është i vërteti, e kuptojmë sinqertin nga pa i sinqerti, nga se detektori imanit mundësën me pa diqka që nuk i mundësi me pa me asgjë të tërë pas me këtë detektor. Nga se i ka senzorët e ndishëm shumë, alarman në gjdo njëllë që fështirësht me një senzorët të kështu me alarman. Përndaj, të imani e gjim udhëzimin. E treta është dituria. Kjo është për shkallëzimin. Imani
E, pjesë e imanit është dija. Edhe pjesë e imanit është vepra. E po, dija nuk e përbën veç dija imanin. Po asë punë e mirë se përbën imanin. Bashkë këto e përbën imanin. Së njëri din, edhe në bazë dija zëpran. E ka plesu imanin. Shikoni Allah që ka thëtë në Kur'anë. O li ja'leme lëdhine utu l'ilme ennehu l'haqku min Rabbika. Fe ju'minu bihi, fe tukhbita lehu kulubuhum. Wa inna Allah la hadi lëdhine amenu ila siratin mustaqim. Allah usilë argumente dhe para kësaj thëtë. O li ja'leme lëdhine utu l'ilme. Që ta din ata që u kimi dhën dhije, ta din. Se kjo është një e vërtet nga Zotit, Kur'ani, kjo fi, është një e vërtet nga Zotit. E kur ata e dinë se kjo është e vërtet, dihet që ndosh, fe ju minu bihi, besojnë te. E pasat e besojnë, fe tukhbite lehu kulubuhum, i parulen zemrë dhe i nështrujnë kësaj të vërtete, nga se Allahu është taj që udhëzën ata që kanë besuën në rrugën e drejtë. Lidhje mes dijes edhe udhëzimit. Nuk ka udhëzim pa dije. Nga se koha do të ose me thonë ndryshe, të ndryshe, nuk ka udhëzim me ëndra. Edhe ëndra për të shërbyn nga një herë, si të reguës duhet dije. A ka më zikush me komentu ëndrën pa dije? Ja, e me në qafë njërën. Për ndër, edhe në qëse ëndra mund tjetë të reguës, si kurse ka thonë pejgamberi në disa situata, atëre dëshifrimi kësa ëndrë e bëhet prapë me dije. Ska pa dije. Duhet ilmë, për shdojnë që me ditë. Nëse njerëzit flasin, nëse njerëzit flasin në temat saktuara, me dije të profilive tjera, së në qëllu në lomë. Për gjithdo sektor duhet dije. A ki mundësi, për shambull, me njohëri që e ki për kimin, njohëri të bajgit fila për kimin, do më thonë, me i njohë gjërat tamam dhe me analizu me geografi. Unë e sa e di jo atë. Do të me pas atë njohëri atë, të përgjithshme, ma mërmenja, në kimi o qështu, të të shka o kjo atë. Mirë po, geografia e ka një mënyrë caktu me studimit, e kimi e ka një tjetër. Apo, geografia ka me jashtë, e kimi e ka me mrena. Me, apo, për me njofë një sen në latë në geografisë dhe me dalë për jashtë me këshyrë. Reliefin, klimin, ato keqe vëllë. Për me di një sen, kimi kishërë dhe me i laboratarë me bu analiza. Në sensë, tani mund me pasë për jashtë imam. Shkenca me zveti kërkom profilizim ato. Dijet posashme në këtë sektor, në dashme arme e përfundimet saktume. Për ndryshë është një hamendje, mamermendje. E që është ka mundësi njëri, për shambull, ja, me profil, qka do qoftë jashtë, për shambull, me fol, me atë profil, s'po flasë, me mrena, ja, me profil në shkencëve t'jashtë me, me atë regu neve, për shambull, që është duhet me kuptu finë. Problem është ke punë, Allah. Problem është. A i thotë, pse unë e pedi këto, se në në shkencë, a, ti në shkencë pa, po në fezë dhezë shto, të e ka të një pak më ndryshe. Si vjen të aman ato regullat që ti ke mësua atje së vjen të aman këto. Këto për me na kalzu që është duhet, me na udhëzu, duhet me pas djetë që ti profile. Ska të tërë. Ska të tërë. Ma di ka honë ulemat që kohë e ulemave universal ka marë fund. Për shambull, për para i ulemat e mdhej, në kohë në kaluar, imam të medhejve të mdhoja, ato ka të ke veta i ka ditë o lapëtëm. Ska mujt imam e Buhanife me konë alim në fikë, ama në hadith s'ka marrë veshë. Jo, ska mujt me konë, e pa mund shmërë, s'munët. Nuk ka mundësi e përë. Nuk mundët imam Mahmedi është alim në hadith, ama fikë s'ma veshë. S'banë, nuk mundët. Jenë për para qëtu mësu dhija. Sëtë ka mundësi. Përshka kësë është profilizim shumë, dhe më honë, i qartë dhe shumë precisa. Andaj përshka mundësot, na. Ka i hera, për shambull, i respektojmë shumë profilizime në punë të dunjasët. Si njëri ka, Allah në rrujtë, për në shtërëngim zemrë, ose ka problem me zemrë, ose ka problem me luktin,
A nuk shkon të për shembull mjeku i kombë vëllai. Ta që shkon në gips me si, me ditë, shkon atje. Po ky që so mirë po sillet me ty, halë si mirë ky. Allah e shpëlet, mund vjen. Apo se zemra në gips nuk shtihet. Apo a ka mundsi ai më marr me përuajin e gipsit që ta jo, me ta shtrëngon gjuksin pa lidhje. Të marr në qafë. Ataj nuk pranojmë dalime, nuk pranojmë me gabu adresën mrena një shkence që mjekësia për. E që ishtë pranojmë pra mrena udhëzu dikosh, jashta komplet shkence që është për. Për shambull, metodat e thirjes në i kalzën, për shambull, në njëri që është mjek. A i mundet me në i kalzën e si kam su, këtu metoda me, inë këtu ka morë. Ama me mjekësi, s'ka mund si me në i kalzën që këtë më bëta vetë. Apo kuptani? Sikur se na me fe, se një kalzim ati që është bëhet operacioni, vëllam. Këtu e më punë dame. Andaj, ilmi është i kërkum. Në gjitha sektor, ku da me u konë i uzumë, du me konë dhja. Edhe kur da me kritiku, du me dhja. Të që ati profili? Jo jashtë a profili, ato. Se është problem. Që është ki mundësi, për shambull, mu që, për shambull, shoqata e, për shambull, qabodionë, e letrarve atje, do mund kritikojnë shoqatën e mjekve për studimin që e kam bo. Ku, s'lidhët e olatën, e ku mërë, një qysh ju mune më nërë, për kësë zbulim që keni bo jo, zbanë është i damë shumë, për qysh, ju mune e ka dhu, shkrim keni gabu, prese se këna qitë taman gjurruët se, po, kërë këna bo raportin, ama tjerat nuk banë, ama që shtu, që shtu t'i kuptej sene të, për uzime bëhen bas t'jeves, për këtë edhe, Ibrahim e asom, më tje ka thunë këtë punë. Po se këna lezu që është duhetëm. Ibrahim e alesom i tha babës vetë. Si ku se përmenë Allah Gjellewala në surën Merjem. Ja ebeti, inni qëtë gjaëni minë lë ilmi, ma lëm jëtika, fëtëbiqni ehdike siratën sëvija. Merjem 4:3. Qka tha Ibrahim e zëmë përdojtë? Tha, o, baba jam, mu më ka arë një dije që ti se ki, shumë e thjeshtë. Ndjeku mua tash përshka kësoj dije, ndash me ko një udhëzumë. Unë e maj vjetër, unë që sa, unë të kumë, kajtë në regullë kjo, ama që e dije që ti po të vinë se ki, o, merë për këti që është, shumë e thjeshtë. Tha, ja e beti, o, baba jam, mu më ka arë dije, ti se ki këtë dije. Ndash me ku një uzumë, du në marrë dijen. Nuk e merë këtë dije që më ka ardhë mu. Dënë me dijen tone, me, mos e në thujza, me pa dijen tone me uzu, s'ki mu uzu kur, duhet dijat. A diturja është faktori, në cëshën, edhe me marrë uzimin, edhe me shtu uzimin, edhe me rritë uzimin, edhe me përdur uzimin, dije du, për shdo gjallë. Andaj, e ka përmenë Allah Gjallera si faktori të rëndësishëm dijen atër.